Përshëndetje të dashur miq. Sot do të gatuojmë disa kulaçka si nga dora e gjyshes. Për këtë recetë na duhen 2 vezë, një gotë me sheqer, një gotë me kos, një gotë me vaj dhe një gotë me miell nisri dhe 400 gram miell gruri, gruas ëmbëlsirash dhe një lugë kafeje me vanilje. Vazhdojmë nga puna. Në një tas shtojmë vezët, 2 kokra vezë. Dhe godët 200 ml me sheqer. Dhe i përzijem. Kemi rau sheqerin dhe vezët dhe shtojmë kosin. Një godë po 200 ml. Shtojmë edhe 200 ml vaj. Dhe i përzijem. Shtojmë vanilin. Shtojmë dhe godën e miellit të misrit. Tani shtojmë miellin e grurit pak nga pak. Shtojmë dhe pjesën tjetër të miellit. Shtojmë dhe fryrësin perëmbëlsirë. Dhe i përzijmë me një lugë. Dhe shtuam të gjithë masën e miellit. Në një tepsi të lyer me vaj, duar do t'i lyej me vaj dhe do bëjmë topsa të vegjël. Brumja është i butë. Dhe kështu vazhdojmë me të gjithë brumin. Gurabijet i kemi mbaruar dhe tani do t'i fusim në furrë në 200 gradë për 20 minuta. Gurabijet janë pjekur në 200 gradë për 20 minuta. Dhe tani janë gati, i lëm për të ftohur dhe i servisim. Gurabijet janë gati. Janë të buta, janë shumë të mira. Kjo ishte dhe receta ime për sot. Miru pafshim në një video tjetër.